Tani në Dibër nuk është e çuditshme të shohësh gratë fuqizuara ekonomikisht dhe në aspektin social. Por në fillimet e mia gati para 20 vitesh kjo ka qenë diçka që ndoshta nuk imagjinoj dhe të besohej. Donim të kishim të njëjtat shanse dhe mundësi sepse ofronim të njëjtat kontribute. Të janë projekte që synojnë fuqizimin ekonomik dhe social të grave, por kanë ndryshuar balancat gjinore në familje, ndarjen gjinore të punëve. Ndoshta jufrat janë produkti më i suksesshëm i prodhuar nga gratë. Dhe sot jo vetëm identifikojnë traditën dibrane, por prezantojnë panajire ndërkombëtare si produkte tipike, tradicionale. Nëse ndihmon një grua që prodhon jufka, do përfitojnë të paktën tre të tjera, duke siguruar qumshtin, vezën dhe miellin. Ndërkohë që përfitojnë ca të tjera sepse shesin një produkt tradicional, ka ndoshta mbi 500 familje që në të përditshmen e tyre përfitojnë nga kjo mbështetje. Ishin 16 vite para, kur më fillova të punoja për arkipat e diplomacisë shqiptare. Herojt e heshur, si shmonë pëlqen t'i quaj, dokumentet historike, ishin shpesh të vjetra, shpesh mbulluar me pluhur, prisin që të zgjoheshin, të flisnin. Mendova pranvera, çdo fillim i vështirë do të gjerë diçka të bukur, dhe bukura vjen nga e vështira. Ky arkiv, kjo histori që fshihet në këto dokumenta, u vënë në shërbim të diplomacisë, u vënë në shërbim të politikës jashtme, u vënë në shërbim të publikut, duke rritur interesin e publikut. Në basë e duke qënë në profesion historiane, duke pas një eksperiencë nga arkivat jashtë ku kam qënë studiuse atje, mendoja të vendosja një standarde këtu, mbronda mundësive tona, mbronda mundësive qëtit shqiptar, besoj të ja kemë arritur kolegët të japin me mirë gjykimin që ky arkiv të jetë disponibël i shfrytëzueshëm për ta në çdo nevojë. Janë bashkuar njësisë kontrollit kondenierve prej 3 vitash. Shkojmë te kondenieri, verifikojmë elementët e sigurisë dhe më pas bëjmë hapjen e tij për të verifikuar mallin që ka brenda. Ndryshimet për këtë mall mund të jenë të ndryshme. Mund të jenë për mallrat të falsifikuara, për lëndë narkotike. Kam 9 vjet që punoj në një sektor të vështirë, sikurse është krimi i organizuar, seksioni i narkotikëve. Është pak e vështirë, duke qenë dhe femër, është pjesa e forcës që duhet të shfaqim. Frikë edhe kam patur, por nuk kam hequr asnjëherë dorë nga detyra ime. Prej vitit 2015 që unë jam pjesë e njësisë, kemi arritur rezultate shumë të mira, duke sekuestruar sasi të lëndës narkotike të llojit kanabis sativa, heroin, kokain, armë, municion, si dhe euro falso. Historia ime filloi para 9 viteve. Ma shoqi im shkon të lutë religjioz gjithë natën, ditën mjes, pastaj thash mjaft. Nuk duroj dot më. Nuk durova. Ishte një tortur, i fola ose familjen ose religjiozin. Ka një vit e ca që është larguar. Tani ndjehem sikur kam lindur për zyti. Unë dalë bëjë takime në komunitet, flas, ju them që çdo grua duhet ta gjejë forcën dhe të përballet. Përballet me atë forcë që mos leja ajo që të dëgjojë të jetë më e madhe sa ty. Thank you.
përshëndetje. Unë jam Alminda, drejtoj një organizatë mjedisore. Një ndër iniciativat apo projekte që ne po zbatojmë si organizat është informimi dhe ndërgjegjësimi I komunitetit në lidhje me çështjen e përmbytjeve. Dhe në fokus ne kemi posaçërisht breza të rinj dhe gratë. Brezat e ri janë ato janë e ardhmja e Shqipërisë, janë ato që nesër pas nesër do menaxhojnë në Shqipërinë apo çështjet e ndryshme mjedisore dhe gratë. Kush më mirë se sa gruaja do ta menaxhojë situatën, do të përgatisë mjetet e duhura, do përgatisë ushqimet, veshmbathjet e duhura. Do largojë në mënyrën e duhur fëmijët apo të moshuarit nga zona e rrezikuar. Përballem me burra të cilët kanë atë vështrimin ti e grua, ti po më mëson mua diçka. Por I përcjell atyre ca informacione që I nevojiten. Dhe në këtë mënyrë, domethënë, unë fitoj besimin e tyre. Ashtu si që ju tani jeni bërë aktivistet forta, unë dua që edhe këto vajzat e vogla të shkollohen, të jetë një ditë një zë I fuqishëm dhe sa më shumë vajza dhe djem të kemi në arsim. Puna që kam bërë konkretisht gjatë 10 viteve të fundit, ka të bëj me ndërgjegjësimin e grave rome. Shpesh herë në fillimet e mia der më der, pasi ishte vështirë të nxirje një grua rome dhe të flisi atyre për drejta në ndërgjegjësime, që nga regjistrimi I fëmijëve në shkollë, mungesa aksesit në shërbime, martesat e hershme që janë një problem jo pak shqetësues. Vajzat rome në moshën 16-17 vjeçare shpesh herë janë nëna, janë të martuar dhe t'i kthesh mbrapa në shkollë. Është vërtet një arritje. Mua nuk më ka pëlqyer asnjëherë të punoj vetme dhe kam punuar për këtë gjë, duke arritur që të formoj një rrjet të grave rome dhe egjiptiane, aktiviste, që kanë guximin t'i thonë jo situatës në të cilën gjenden dhe të luftojnë për përmirësimin jo vetëm të situatës së tyre, por dhe të situatës së grave dhe vajzave tjera. Jemi gjithsej rreth 200 veta mbështetës së këtij dhe rrjeti sa vjen edhe po zgjerohet. Gruaja është shtyta kurrizore e edukimit të fëmijëve. Prandaj në radhë parë duhet të edukojmë dhe të fuqizojmë gruan. Më shumë femra në për institucionet shqiptare. A nuk do ishte bukur? Në them gjitha grave që janë të vënuara, të gjejnë fortën brenda vetes, ashtu siç e gjeta dhe unë, dhe të flasin. Ashtu do ta gjejnë zgjidhjen. Sa herë shijojmë një pjatë tradicionale në tavolinë, duhet të mendojmë që është kontributi shumë grave derisa ne shijojmë. Çdo gjë me pasion dhe në punë në grup arrihet. Dhe për një grua, njësoj si një burr. Inkurajoj çdo vajzë dhe grua rome dhe egjiptiane që të luftojnë për të drejtat e tyre dhe besoj se mund t'ja dalin ashtu si që ja dola dhe unë. Nga eksperienca që kam, mendoj se punë nuk ka të ndara, femra apo meshkuj. Bashkemi bën fuqinë.